Përshëndetje, mirë se vini në shtëpinë tonë si çdo ditë vetëm nëpërmjet ekranit të Top Channel. Ju ftoj të qëndroni me ne. Absolutisht që po, mirë se erdhët dashur miq. Ditën e sotme ne kemi vendosur të flasim për një produkt që ju e keni shumë për zemrën dhe këtë vit mbush plot 120 vjet. Flasim sot për drithrat e mëngjesit, ju i njihni shumë mirë. Shumë prej shqiptarëve, duke mos përfshirë këtu pjesën më të madhe të botës, i përdorin ato për mëngjes. Ne sot do ju tregojmë mënyrat më të mira për t'i përdorur, mënyra alternative për t'i përdorur sigurisht këto produkte dhe këtë zgjidhje më të mirë nëse është pyetje e madhe në fakt. Po, sepse ka shumë kombinime, shumë ngjyra, janë shumë llojesh. Në fakt ne do t'ju sugjerojmë atë që ju duhet të zgjidhni të duhurën, mënyrën se si ta servirni në pjatat, por si mund ta përdorni edhe në vakte të tjera. I zbulojmë së bashku gjatë ditës së sotme. Fillimisht do të njihemi me historikun, me prejardhjen dhe pak a shumë se si prodhohen, megjithatë do t'ju japim edhe klipet e tjera për t'ju treguar sot konflikta, siç i themi ne, drithrat e mëngjesit. Kornfleksat dhe drithrat e mëngjesit në përgjithsi janë shpikur në mënyrë aksidentale diku rreth fundit të shekullit të 19. Idenë fillestare e hodhi një grup besimtarësh të Kishës Adventiste në Amerikë, të cilët ishin duke studiuar disa receta vegetariane, pasi besimi i tyre nuk e lejonte ngrënjen e mishit. Ata u përpoqën të krijonin ushqime me bazë drithrat si gruri, tërshëra, elbi dhe misri. Recetat e tyre u morën nga drejtori i sanatoriumit të Michiganit, John Kellogg, i cili ishte gjithashtu një besimtar adventist dhe u përdorën për të ushqyer të sëmurët në këtë spital. Ato receta ishin thjesht një përzierje miellrash dhe akoma nuk kishim arritur tek kornfleksa tradicional që i njohim sot. Zbulimi i këtyre të fundit ndodhi në mënyrë krejt aksidentale. Ndërsa John Kellogg kishte lënë një sasi të konsiderueshme të brumit me miell misri dhe drithra të tjera për të fermentuar, ai ishte tepër i zënë me punët e tjera më urgjente të sanatoriumit të tij. Kur ai dhe bashkëpunëtorët e tij u kthyen për të marrë brumin, ai tashmë kishte filluar të zinte myk. Të shtrënguar nga mungesa e fondeve, ata nuk mund t'i lejonin vetes që kjo sasi brumi të shkonte dëm. Prandaj u përpoqën që të gjenin një mënyrë për ta ripërdorur atë. Ata menduan që nëse do të hapnin brumin në peta të holla dhe ta thanin, atij do t'i ikte shija e hidhur e mykut. Dhe kështu vepruan, por për çuditë e tyre pasi brumi kaloi në rrulat e shtypjes, ai doli në formën e plagzave të bardha, si kopsat e një këmishe. Këto plagza ata i futën në furrë dhe i poqën në temperaturë të lartë, dhe ja ku u shpikën për herë të parë ato që ne i njohim si cornflakes. Kjo ngjarje ndodhi në 8 gusht të vitit 1894. Këtë produkt të ri ata filluan t'u japnin të sëmurëve në spital për mëngjes, duke shoqëruar me qumësht. Pak nga pak, përdorimi i kornfleksave i tejkaloi muret e spitalit dhe fama e tyre u përhap tek publiku i gjerë. Dr. Kellogg u quajt si babai i këtij produkti dhe ai aplikoi për të marrë patentën e shpikjes së tij në 31 maj të vitit 1895. Patenta i u dha nga shteti amerikan një vit më vonë, në prill të 1896. Pas marrjes së patentës nga Dr. Kellogg, ishte i vëllai i tij Will Kellogg që hapi kompaninë e parë të prodhimit të kornfleksave për masat e gjëra. Willie ishte një ekonomist dhe ai e shfrytëzoi më së miri famën që kishin marrë kornfleksat mes të sëmurëve në sanatorium. Ai gjithashtu në fabrikën e tij i shtoi këtij produkti edhe sheqer, çka i bëri ato ushqimin e preferuar edhe të fëmijëve për mëngjes. Fabrika u hap në vitin 1906 dhe që aty brenda pak viteve ky produkt u përhap në të gjithë Amerikën. Për shumë kohë vëllezërit Kellogg ishin të vetmit prodhues në botë të kornfleksave, por kjo ndryshoi shumë shpejt kur kompanitë të tjera hynë në treg me produkte të ngjashme. Do të realizojmë në studio recetën e parë e kuzhinierit ditës së sotme është Mikeli. Mikel, përshëndetje. Përshëndetje, Mjeta. Mirë se erdhe. Është era e parë fakt që vjen në shtëpinë tonë, si të duket, si fillim i ambientuar. Shumë. Me stafin, me mjetet e punës. Si gjithmonë, si stafi Top Channel, normal. Mirë, Mikel, ne do të realizojmë së bashku recetat e ditës së sotme dhe konfleksa do t'i përdorësh, apo drithrat e mëngjesit, do t'i përdorësh edhe në recetat të ëmbla dhe të kripura, jo vetëm për mëngjes. Tani është momenti që të prezantojmë përbërësit e ditës së sotme. Të recetës së parë, ne kemi vendosur të realizojmë së bashku me Mikelin një fileto pule. Përbërësi kryesor, kemi marrë vezën, spinaqin, pak prosciutto ose pancetë, kemi marrë ricota ose gjizë, mund të merrni ju, vezë,
Kripi per që sigurisht janë gjithmonë pjesë e gatimit të kripur, kryesisht, edhe pak miell, sigurisht që do të përdorim edhe përbërësin kryesor të ditës së sotme që janë drithrat e mëngjesit. E cilën nga drithrat do të përdorësh? Do përdorim drithrat e verdh. Të verdhat. Mirë, këto që kemi provuar që momentin e parë, për herë të parë, janë të parat që janë krijuar e më pas tyre shumë kombinime. Mirë, nisim nga puna dhe na tregro të gjithë procedurën. Fillojmë me filetimin e filetos. Po. Do të marrim fileto, ke marrim fileto të bollshme në fillim, ashtu si që shitet fileto e pulës. Si shitet, edhe e presim në feta. Në... Mikel, sa vjet që? 25. Edhe për fat mirë tani me 19 i mbush. Shumë mirë. Filetojmë fileton. Sepse do t'a bësh role. Role. Mirë. Ndërkohë në sopë kemi vendosur tiganin, i cili do të na shërbejë në fund fare për të tiganisur rolen e mbushur, e cila më parë do të kaloj në pak zierje. Po. Kemi vendosur ujin të vloj dhe një punë paraprake që bëjmë. Po, do t'i mbushim. Përket kësaj recete. Po, duhet më ndihmosh me një rase pa? Me rase pa tjetër, po. Do jap një rase. Megjithse nga filetimi më duket që e ke bërë ashtu si që duhet. Po. Sa për ta hapëm pak më shumë. Pak që edhe mos e tërmojmë shumë. Pak. Pra, kjo është një recetë që nuk është se realizohet të shumë shpesh, një herë në anë që për të provuar kryshi ndryshë. Shumë, shumë tepër e thjeshtë, që çdo njeri mund të bëjë edhe në shtëpi. Pa. Mi afton të ketë... E marinojmë për para me krip dhe piper. Pa tjetër. Gjithashtu dhe piperi. Hedhim dhe piper. Po që... Spinaqin e keni lërë më përpara, nuk është nevojshme ta përgatisim me fjalë të... Po. Sepse nuk... Spinaqi përgatitet shumë pa, thjesht, shumë thjesht. Ndërkohë që filet ose pulës do të shtohen dhe përbërës të tjerë që shkojnë shumë me spinaqin. Po. E vendosim spinaqin mbi fileton e po. Pulës, të cilën e kemi kriposur, e kemi marinuar në një farmë. E kemi marinuar fileton. Me kripe dhe me piper. Po. Po. Marim dhe pak gjiz, ricota. Ricota keni përzjedhur ju. Po. Nuk është nevojshme ta përgatisim në fjalë. Po. Edhe atë e vendosim ashtu. Po, nga pak. Po. Ja. Po e vendosim në po. Këtë formë. Pra kemi shtruar fileton e pulës në sipërfaqe, kemi vendosur gjethet e spinaqit, mbi gjethet e spinaqit gjithashtu, kemi vendosur dhe pak po. Gjiz. Shumë mirë. Tani, çfarë do bëjmë tani? Tani, do t'i vendosim dhe pancetën sipër. Edhe pancetë. Sepse për ta ka një shije kombinuar shije. Edhe panceta lëshon atë ngjyrën e vetë dhe shijen e mirë. Jo më kot tash që është një pjatë që nuk bëhet shumë shpesh sepse është vërtet një pjatë që ka kalori, megjithatë në përmbajtje ne jemi munduar të shtojmë kalori diku e të heqim diku, sepse po përdorim rikotën dhe po përdorim spinaqin. Atëherë siç e shikoni me fjalën, marinojmë fileton, krip piper. Shtrojmë gjethen e spinaqit, rikotën sipër edhe pancetën. Edhe tani e mbështjellim. Dhe ju në fakt i mshuat gjatë gjithë kohës faktit që nuk do t'i hedhim gjë tjetër, nuk do t'i hedhim gjë tjetër as spinaqit, as rikotës, sepse vendosja e pancetës në qendër është ajo që do t'i jap shije dyjave. Lëshon atë aromën e vetë që ka panceta dhe shien... Pa. Dhe kështu kemi bërë role. Avash, avash.
i rrethojmë me njëra tjetrën. Po. Shumë bukur. Mirë, një pjatë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. E pastër. Dhe kemi rolen në dy estë të vendosur. Dhe me letër alumini. Po. Vendosim në letër alumini. Dhe do t'i kalojmë tek uj i ngrohtë që po vlon. Po. Kjo është roleja që kemi realizuar. E kemi mbështjell dhe në brëndësi kemi, e themi edhe një herë, spinaqin. Spinaqin, rikoton edhe pancetën. Dhe pancetën. Më pas i bëm role edhe janë në këtë formë. Fileton e kemi marinuar me pak kripë dhe pak piper. Do ta vendosim tani në letër alumin. Letër aluminit. Perfekt që sepse do ta kalojmë në zier sepse nuk po e qepim me stigaden. Po, shumë mirë, më mirë. Kjo fileton ngjitet me njëra tjetrën. Po. Edhe ruan formën e saj. Dash, më mirë nëse kalon në pak zierje që kur të skuqet më pas, jetë skuqur mirë, efektuar për të ketë atë butësinë. Sikurse patatet që bëhen shumë të mira të pjekura në furrë, nëse i kalojmë më para në zierje, sikur 10 minuta, ato bën shumë të shishme në momentin që ne i pjekim, i thekrojmë. Bukur, e bëjmë në formë karamele. Po. Bëjmë karamele t'i vendosim tek të nxjerrja me ujë. Ujë duhet t'jeti ngrohtë. Po, është duke marrë valë. Po, shumë mirë. Unë të shtoj dhe pak nxehtësinë që ta bëjmë shpejt. Po, do më ndihmo shumë. Ja. Ju veti përdorni tritrat e mëngjesit? Po, është një ushqim mbi lesë edhe niprit ja... A, edhe fëmijëve. Ne në fakt, me që undalet e fëmijët, gjatë ditës së sotme, do të kemi tëftuar në studio edhe pediatren, e cila do të na japë këshillat e përdorimit dritrave të mëngjesit, përsa i përket fëmijëve, sasinë që duhet i japim, duhet i japim, apo jo moshat, kur duhet të bëhen pjesë e pjatave të fëmijëve, e kështu që na dëgjoni, na ndiqni gjatë ditës së sotme. Edhe më pas, e çuditshme është po realizojmë edhe receta të kripura me konflikte, sepse receta e konflikteve apo e dritrave të mëngjesit është ajo, me qumësht ose me kost. Po ka persona që i pëlqejnë edhe i hanë edhe kështu. Të arsye që kemi mbledhur, kemi bërë karamele. I kemi bërë karamele. Tani do t'i fusim në ujë duke valuar. Pa. Dhe në ujë do të vendosen sa të marrin pak fare. Vale po, dhe të... Sa të mpikset mishim i fjallë... Shumë bukur. Të bashkohet mishim i mishim. Që të ruaj edhe formën. Po. Që mos në... Dhe ne ta kemi më të thjeshta... Po. Ta tigranisim. Ndërkohë që mishin e kemi vendosur në formë karamele në zjerje. Marim vezët. Po. Dhe i rajmë. Tani, me sa shoh, do të bësh pjesën tjetër në momentin që do të kalojnë në tigan. Po, në fjalë do t'i, në basi t'i eqim nga zirja, do t'i apin, do t'i kalojnë në mjell. Po, në vez? Në mjell, vez edhe në konflikset. Si shesh... Pra, dritrat e mëngjesit në këtë rast do të përdoren në vënd të bugos e thërmuar. Po. Kjo është ideja. Okej. Okay. Ka një radha e vezës e mjellit, si është? Atere, do kalohet në mjell, vez, pasaj në kompleks. Okej. Okay. Unë po të ndimoj, po i thërmoj më shumë. Po, du në mosh. Po i thërmoj më shumë, por jo ajsh të thërmuara, sepse duhet që dhe të kuptoj. Sepse bëhet si galet pasaj, nuk e duham galet. Bëhet si buka e thërmuar. Ne i duham që dhe të kuptohen. Në fakt, unë kam provuar edhe disa amareta që në si përfaqe kanë edhe dritat e mëngjesit. Kemi realizuar edhe në studio një recetë të ngjashme. Mund të bëjmë shumë receta me dritrat, me fjalë, ka nga më të ndryshme. Si mund të bëjmë tip bombonesh, çokolata, të në çokolatë të shkrirë, të përzirë me
Arë kokosi të mbështjellura. Edhe ajo mund të jetë një alternativë shumë e mirë. Gjë që edhe për që i përdorin për qerasi më shumë. Dhe të jenë të ushqyeshme. Dhe i përdorin. Ndërkohë që unë po thërmoj konflekset. Po mund t'i shoqërojmë edhe me një salsë ose me një patate furre ose me ndonjë sallatë thjesht fare. Po ne sot thjesht do t'i po përgatisim me fjalë. Po tregojmë mënyrën se si bëhet. Sepse pastaj shoqëruese mund t'i shoqërojmë me një salsë. Mund të shoqërohet edhe me një djath të bardhë në krah me domate të freskëta dhe është si shumë mirë. Stines. Me bukë të thekur. Dhe sigurisht me ndonjë gotë verë, mund të përvëroja të bardhë të ftohtë. Pa tjede. Mirë. Tani, që sasin e konfliktëve? Apo të rritrave, i kam bërë mirë, apo duhet të shkute dhe pak? Jo, shumë mirë. Mund t'i bëjmë me dorë dhe mund t'i bëjmë edhe me... Sëshën, i thërmojnë shumë letë me dorë. Të dy në guzhinë, jemi veshur afërsisht edhe njësoj kombinuar me njëri tjetrin. Tani, edhe sa do pula që të bëhet gati? Edhe pak. Edhe pak fare. I eqim. Dhe tani është momenti që unë të shkëputem pak për të spostuar tek soba, se të do të bëhet gati tigane. Po. Në tiga, sigurisht, ne do të hedhim pak vital. Do të bëhet skuqe. Ndifon në një platë të në dhe? Po, mund t'i lësh edhe direkt aty, nuk ka problem. Pa e fik. Po. Kanë zjerë. Tani, është ajo procedura që duhet të përvollojmë pak gishtërinë të kujdes. Se është e ngrotë. Dhe shi tani si është bërë. Ne thjesht do të bëjmë kalimin shumë bukur. Ja. E ruajmë formën. Po. Kjo është një mënyrë dhe një metodë shumë e mirë që fileto apo rolete ndryshme që ne kemi dëshirë të realizojmë, të ruajmë formën. Pra, i kalojmë pak fare në zjerje, sa të mpikse, sigurisht o të mbështjel me letrën alumin që kemi në studio, mund të jetë edhe pelikula, ato qeset me të cilat gatuajmë shpesh, i kemi gjithmonë në kushit. Po, me alumin është më... Imi më të sigurt. Më të sigurt. Duket sikur edhe vetë alumini në momentin që e rrethon i jep formën. Po. Bukur. Tani, do të vëmë në tryezë miellin, fezët edhe drithrat e thërmuara. I kemi thërmuar me dorë, sepse do të bëjmë kalimin e roles përpara se të kalojmë në tigan. Tu kemi hedhur dhe yndyrën. Po, vitalin. I kalojmë në miell. Në miell. Më pas, e kalojmë tek feza. Po. Në të edhim dhe pak fara i ndyrë. Pa. Se nga duhet. Se është i ndyrë ajo që do nga... Do t'i kalojmë në skuqe. Dhe më pas do t'i servirim. Pa. Ok, vendosim një, sepse duhet të tregojmë. Ju që ndroni duke kujdesur për skuqen, unë ndërkohë mundohem të ndihmoj. Është nxehur dhe vaj, duhet nxehur mirë. Po. Mund të jemi edhe pak më shumë yndyrë që... Jo, në regull e ke, më beso mua. Sepse me vital...
Punohet më mirë. Normal. Është fjalë i tretur i cili në fakt na ndihmon që na jap edhe më shumë shije. Edhe pjatave të kripurave, kripura, por edhe ëmbëlsirave shkon shumë. Lëmë dhe këtë fitra. Po. Edhe role me drithra, me kompleks. Nuk kisha provuar. Do ta provosh? Do ta provojmë. Mirë. Kalojmë dhe këtë tjera? Po, nuk ka problem, mund të bëjmë dhe vetëm dy. Okej. Okay. Vendos, shpërpëm dua. Po, kuqen. Ja dhe pak sa të marrë ngjyrë. Ja. Re, po merë dhe ngjyrë, edhe po bëhet gati për servirje. Po. E dalojmë nga ngjyra në sipërfaqe dhe është bërë një role shumë e veçantë kjo e sotmja. Ju asigurojmë që ta vlerësoni këtë recetë dhe ta përdorni në shtëpit tuaja. Diçka ndryshe. Edhe sigurisht bëjmë dhe procedurën që pasi ka kaluar pak në skuqe e vendosim tek letra e kuzhinës. Për të ndyrë. Që të titim atë pak ndyrë që mund të këtë marrë. Dhe e bëjmë gati për servirë. Ndërko, Mikele, kemi gati. Kështë gati? Po. Mund të më fikësh pak sopa? Sa e bukur nga pamja dhe e vendosim ashtu në pjatë shumë joshëse. Më vonë si pas dëshirës, mund të aprisni në feta dhe duket shumë bukur. Po, ta presim edhe të një... Po, shtë pak e ngrotë, kam frikë. Vendoset e pjata. Okej. Okay. E presim, se kemi dhe tre recetat të tjera, kështu që e bëjmë gati. Okej. Okay. Duket shumë bukur dhe shumë e veçantë. Dhe mund të shoqërojmë me ndonjë patate furrës, ndonjë salc, që salc. Shkon shumë me fjalën, sidomos me ndonjë salc. Po, shumë mirë. Mirë, unë të falenderoj për prezencën në studio dhe për recetën. Do të ndjekim tani reklamat, ne po flasim në këtë pjesë të emisionit për dritat e mëngjesit. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpin tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga njëjtë emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.